Ashtë Genta me barë? Përgjigja epike e Big Mamës do t'ju shkrij gazit. Big Mama ka kaluar disa ditë në Istanbul ku është takuar edhe me Genta Ismailin dhe të dashurin e saj, Ustan. Gjersa kanë publikuar një foto ku shijonin çajin, nuk ka munguar interesimi fansave për gjendjen e Gentës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një nga ndjekësit e pyeti nëse është Genta shtazan siç po flitet dhe Big Mama u përgjigj në një mënyrë epike siç di vetë ajo. A ishte Genta me barë? Qysh po thojnë? Ishte pyetja e cilës Bigi u përgjigj. Ginekolog nuk jam. Genta nuk e ka pranuar akoma dhe pamjen me Big Mama shihet qartë barku i saj i fryrë. Thank you.